Kryeministri Edi Rama ka premtuar se brenda pak kohësh të gjithë qytetarët shqiptar do të përfshihen në skemën e rimbursimit shëndetësor pavarësisht nëse janë ose jo të siguruar. Kreu i qeverisë është rikthyer kështu premtimit të tij elektoral për shëndetësi falas, duke theksuar se pavarësisht problemeve të shumta po punohet për një sistem me mbulim universal, duke krijuar një tjetër kusht themelor për atë që për ne duhet jetë shëndetësia në Shqipëri, një sistem shëndetësor me mbulim universal. Ose thënë ndryshe, një sistem shëndetësor ku nuk ka rëndësi sa para kënë gjep për të marë shërbimin që meriton. Kryeministri Edi Rama tha gjithashtu se një apërëndësishëm për të rritur kapacitetet e cilësinë e shërbimit të shëndetësisë është autonomia e spitaleve. Autonomia i kthen spitalet shtetërore në ndërmarrje me menaxhim të pavarur nga Ministria e Shëndetësisë. Me pjesëmarrjen direkte të trupës mjekësore në vendimarrje dhe me një menaxhim të pavarur nga Ministria e Shëndetësisë. Duhet paraprakisht të kemi qartësi për koston e çdo veprimi spitalor në mënyrë që autonomia t'i dhe bazuar në protokolle të sakta dhe të kostuara për mos u kthyer në një anarki financiare me pasoi quarjen në faliment plot. Pavarësisht akuzave të opozitës, Kryeministri Rama sheh si pozitive partneritetin publik-privat në sistemin e shëndetësisë. Ai tha se qeveria do të zgjerojë më tej bashkëpunimin mes shëndetësisë jo publike, duke e shtrirë dhe në shërbimet bazë. Kryeministri i bëri deklaratat gjatë inaugurimit të spitalit privat kontinental.